Janë ciklistë të Kosovës, njëkohësisht janë ciklistë edhe të klubit ciklizmi Kastrioti, që përveç dominimit që ka bërë në garë, fakt këta e ma shumë të veprave dhe jo të fjalëve, sepse punojnë shumë dhe arrijnë të marrin atë që ka dojnë suksesin e tyre. Njëkohësisht janë mbajtur paraprakisht, mund të themi lirisht kanë qenë rreth 2 javë mes njëra tjetrës që është mbajtur kampionati ballkanik, po ashtu edhe kampionati i Kosovës në ciklizëm. E këto me mua është kënaqësi të kem 3 ciklistë dhe po ju them mirë se erdhët. Blerton, mirë se erdhe në emisionin Vazhdita Sportive sërish. Mirë se gjeta. Kështu që kemi po ashtu edhe Enilda Zeqin, mirë se erdhe Enilda. Faleminderit, mirë se u gjeta. Po ashtu edhe Festim Kurtin, mirë se erdhe. Faleminderit. E di Elenora, e di. Po e filloj me ty, Blerton. Kampionati i Kosovës e dominua për herë të 10. Po, si që edhe gjithë që jam kampion edhe këtë vjetë u bona për detën erë kampion. Po nuk ka qenë e letë që marrë në dikët pikë, sepse stërvitjet duhet me qenë në gjithmonë në nivel të lartë, sepse na duhet që jo mendoj vetëm për kampionatën e Kosovës, sepse kemi edhe gara që janë në nivel ndërkombëtar, sikur që të jetë në gara në gusht, në Taranto, lojrat mesdhetare, duhet të jemi të stërvitër dhe patjetër që duhet bëjmë edhe sukses atje që mos kthehemi durë thot. Para se të kalim tek lojrat mesdhetare në Taranto, po du më dalë pak a shumë sepse e ke thyer edhe rekordin që vetë ke thyer herën e kaluar, tash e mbajtë këto po ngrite pak standardin nga 45 në 48 kilometra pra mesatarja në garë. Realisht sa ke vështirë edhe qysh është ndjen kur e the rekordin? Po zakonisht kronometri është pak garë, disiplin pak shumë e fort, sepse duhet me luftu gjithmonë me veten, edhe me kohën, që me kalu shpejtësinë sa më të lartë, dhe për me kallëzu rezultat sa më të lartë, që me atë rekord ose me atë shpejtësi, me tregu që ne po shkojmë hap mas hapi lartë. Po veç mi kallëzu dhe gjusve që nuk është shpejtësia më e lartë, por është shpejtësi që është mesatare që bëhet gjatë gjithë gara, sepse ato mund me shku dhe 110 km/h. Kurse mesatarja është normale. Është normale 48 km/h. Po kthejna pak tek Enilda. Enilda veç që afro mikrofonin, arrita për vitin e 2 të resht të bëhesh kampion e Kosovës. Po, tash është viti imi 2 që kam filluar dhe ciklizmin, por edhe që zgjedhëm kampion e Kosovës në kampionatin e Kosovës. Realisht për ty si ndjen kur e fiton këtë kampionat, sepse për me bën punë shumë të madhe dhe nuk është dha që lehtë me bë garën edhe me arrit me fitu medaljen. Për mua është një ndjenjë jashtëzakonisht e mirë, pasi që i gjithmonë dhe sakrifica që e bëjmë për marrë deri në këtë pikë është përmbledh dhe e bëjmë ato që ne dëshirojmë. Fest, këtë medalje që fakt unë e kam, këto është medalje ballkanike, është e para e Kosovës dhe i pari që ja ke sjell Kosovës pikërisht në vendin tonë. Qysh mundesh me bërshkru? Qysh me bërshkru, jam shumë krenar që jam i pari në Kosovë në ciklizëm që kam pruar medalje ballkanike, fal punës që kam bërë në ciklizëm, po jam i mirë në kronometër, prandaj kam arritur të pruaj medalje ballkanike. E di që gjatë garës ke qenë i mirë edhe në pjesën rrugore, por realisht çka ndodhi me ty se na pritëm që kemi fitu medalje edhe ato? Në rrugor është shumë e vështirë, sa tu duhet me pas edhe ekip. Faktësisht unë kam qenë vetë, kur i vetë është shumë probleme fitue. Andaj kur i vetë bjen me shpenzu shumë energji, taj pas disa kilometra edhe u lodha dhe me kapin gërqet edhe është problem të fitosh vetë. Blerton, fitove kampionatin e Kosovës, a ke gara paka shumë e fort? Po gara ka qenë nga fillimi, ka qenë me sprinte dhe me shkëputje, ku Visari dhe Albion Kastrati klubi ton u shkëputën nga kilometrat e para, dhe unë si lider duhet kisha me qenë mrapa me kontrollu garën, kurse klubi i Prishtinës ishte gjithmonë përpara duke
ndjekur ata që ishin përpara që me kop. A pat rrezik ngore. Rrezik e ka fjalën që me po rrezik ka qenë pak Anika Alezhoni që ka pas edhe pak ato farë te ura, ngjitjet po nuk ka qenë diçka që më bë marak. So ka diferenca realisht me garuese të tjerë? Diferenca prej vendit por ka qenë 4 minuta ofër 5. 4 minuta ose 5. Po. Që me kilometra për këthy i bie kësha si shumë. Po, 3-4 kilometra. 3-4 kilometra larg garusit në fakt e tretë, sepse me parin, me dytën ke qenë bashkë me garusin që i në të njëjtin ekip. E di që realisht punonin shumë, po të njëjtën kohë është edhe Albioni Koxhani Garus shumë i fortë. Kështu që më filmet që ai djalë realisht kampionatin ballkanik shtot këto edhe ty. Keni bërë garë shumë të fort, por që ka ndodhur realisht me ty, sepse një mini aksident që e pati gjatë gares, në fakt ta hupi paka shumë edhe atë pjesën e gares apo të tishën një hap me tjerë garus. Momentin që ndodhi aksidenti, unë ma edhe për shkak bicikletën, sepse më preq bicikleta që e kam profesionale dhe kur e mora bicikletën tjetër, ai ishte pak ma niveli ma adopt dhe kisha pak probleme, po trajneri jam Besarti arriti që me rregullu gjatë garës bicikletën, me mandru prap, kur edhe aty hupa kohë, po prap arrita më u kthy te grupa dhe me bë sprint po prap. Ishte pak. E të njëjtën situatë në fakt e patë edhe Albioni. Po. Që realisht 2-3 herë edhe ai u dashkë me ndru biciklën. Shkur të shqip fati s'ka ndërtuar. Sa herë po. Si ishte në dorën tuaj. Enilda, përveç kampionatit, po du më ndollë të kampionati ballkanik. Po dhe një garë të mirë, hera parë për ty si eksperiencë që shmë nëshme përshkru, sidomos kur ndryshe i me fanellë të klubit, tash ke qenë me fanellë kombëtares. Për mu ka qenë një eksperiencë jashtëzakonisht e mirë për shkak se kom përfaqësu vendin tim. Ka qenë një garë ku kom pas eksperiencë të ngaraj me shtetet e ndryshme, me garus shumë ma të civilizuar, ma të lartë, edhe jam mundu me jetë maksimumin tem, po... Ishe mirë, po cili është problemi e Nilës? Sa është pjesa garës rrugore? Gjithçka kënë rregull, deri tek pjesa e pjesës malore. Tek garat rrugore zakonisht malore ti kam pak ma problem, se nuk ju shtraj edhe shumë, edhe që atë ngejtë tani. Edhe edhe pjesa e shkputja e grupës. Fest e pate po ashtu arritëm e fitu edhe kampionatin e Kosovës tek juniorët, që realisht është viti 3 rresh që e fiton shto edhe ato te kadeteve. Për ty, si ndjen sa të fiton kampionatin e Kosovës, e di që mundohesh të me punu edhe me arrit një nivel pak me të lartë. Qysh mundesh me përshkru këtë pjesën? Ndje mirë, sepse puna paguhet, po nuk duhet të jemi të kënaqur të fitojmë vetëm kampionatet e Kosovës. Mendojmë edhe më shumë e fitu kampionate më të fortë në Evropë, ndoshta edhe në botë, po ta shohim me punën dhe kohën ndoshta do arrim. Fanella e Kosovës edhe fanella e klubit. Kur garon me fanellën e Kosovës, cila është ndjenja? Çka të jep emocion? Kur garon me fanellën e Kosovës ki emocion se po e shtyn shtetin tanë, se me bë krenar shtetin tanë, nëse arrin një rezultat është privilegj të çosh shtetin tanë me suksese të larta. Po në fanellën e klubit është mirë të garosh me klubet e Kosovës dhe të kallëzojmë kush është klubi më i fortë në Kosovë. Kërejt kjo e di, po kur arritëm podium edhe me ngrit flamurin lart Kosovës në vendin tënd, cila ke ndjenja, çka t'jep ty, çka dha ty krenari pikërisht në atë moment? Ndjenja për vendin e tretë në Ballkanik ka qenë shumë e madhe. Kemi prit më shumë, sekonda ka qenë vetëm 7 sekonda nga vendi i parë. Ka qenë një gëzim po edhe një edhnim, po apet arrita ta prej medaljen e Kosovë. Enilda, për ty, kur e përfaqëson shtetin, cila është ndjenja me shtetin dhe me atë me klubin? Si e ndo?
e ndoj emocionin prej shtetit dhe klubit, pasi që shtetin po e përfaqësoj vendin tim me krejt mundin nën që kam krejt vlerat e mia dhe po synoj që ta çoj vendin tim sa më lart dhe të vend. Fati nuk ka qenë me mu në kampionatin ballkanik, por është ndjem krenore shumë që kam arritë të bëhem vetëm pjesë e kampionatit ballkanik, ndërsa tek pjesa e fanellës së klubit është një krenari pasi që po e përfaqësoj klubin i cili është gjithmonë me mu, më përkron çdo hap që unë du me marr, edhe është një ndjenjë që të fitoj dhe të zgjedhet klubi më i mirë në Kosovë. Blertan, tash me keni kalu në një rang tjetër, sepse kja puna për kampionatin e Kosovës asnjëherë nuk është që vjen diskutim kur arrini me fitu kampionatin e Kosovës. A ka ardhur koha me pas medalje, me qenë se e patëm nga kampionati ballkanik, po të është tek lurat mesdhetare të Taranto? Po, patjetër. Gjithmonë shpresa është që me pas medalje mesdhetare dhe do të mundohemi që të paktën me sjellni medalje, po nëse jo në disiplinën e ciklizmit, të paktën në një sport tjetër. Sa ka rus parafarsisht është sa shtetet marrin pjesë dhe i njeh kundërshtar që kemi pas? I njoh pak a shumë, po me qenë se tani do të marrë turi i Francës, ciklistët me nivele të shumë të larta nuk do të marrin pjesë, do të jenë vetëm ciklista që janë në kategori 2 ose niveli 2, po papse prapë edhe ajo nivele shumë i lartë por me konkurru me ta, po shpresojmë që do dali mirë. Kështu që është pak a shumë në një lloj lehtësimi për ty. Po, patjetër. Që mundesh me shpresu dhe me arrit me fitu medalje. Po. Qysh mundesh me ja shpjegu pak a shumë një njeri hajt tek e fundit e merr thotë është sporti ciklizmi. Po, është kogja sporti i rëndë, edhe qysh mundesh me përshkruaj që është shumë vështirë me arrit me garun në sportin e ciklizmit, sidomos në një garë rrugore që i ka mbi 110 kilometra. Gara, domethënë ciklizmi është një ndër sportet më trona në botë shkencarisht dhe përgatitja për me bo në ciklizëm do të me qenë jashtëzakonisht e madhe. Edhe normal që me ciklizëm më mirë duhet me punu shumë, me po disciplinë të madhe dhe me punu shumë. Po me arrit mi bo 200 km në ciklizëm për një ditë, do të me pas shumë motive, gjitha. Se për në mrena vitit ne i bojmë dikon 40.000 km. Për me bojmë mrena vitit 40.000 km do të motiv shumë i madh, sepse është shumë sport i rëndë. Aj me kërë. Me kërë. Fix. Ka prishe ki rrili bicikla. Më janë rrullën. Fest, e di që e ardhë nga një klub krejt tjetër të klubi Kastriotit. Çka e bën veçantë klubin e Kastriotit në krahasim me klubet e tjera? Nga ajo çka e ke pati perspektiva jote? Në klubin Kastriotit e kem edhe si ekipen, kem trajnerin, e kena shumë sende, s'po dish më ta shpjegue, po është në si futboll si gjithkohë, atmosfera brenda asaj çka. Gjithmonë do të më shku të përparue, më shku normal sa klube më të mira, sa të mundesh andaj edhe nga një pyetje të fundit e kam, synimi. Cili është synimi i radhës i festit gjatë këtij viti? Synimi i radhës të performoj mirë në kampionatin evropian në tetor. Enilda, për ty çka e dallon klubin Kastriotin në krahasim me klubet e tjera edhe pjesa e synimit? Klubin Kastriotin nga klubet e tjera e dallon atmosfera mes klubit, lidhja mes ciklistëve ndërmjet vetit, lidhja me trajnerët, përkroja ndaj trajnerëve dhe gjithë kolektivit e klubit. Synim e kam që me arrit medaljet olimpike. Medaljet olimpike. Blertan? Cili është synimi i këtij viti? Por mu synimi i këtij viti është patjetër që në lojra mesdhetare thash që të paktën
me performu mirë, po patjetër që është me marrë dhe medale, nëse është e mundshme, dhe normal edhe kampionate evropian. Me arrit me fitu medalje. Po. Unë ju uroj gjithë më të mirat. Shumë faleminderit që ishe pjesë e emisionit Pazita Sportive. Faleminderit juve. Enilda, shumë faleminderit që ishe pjesë e emisionit Pazita Sportive. Faleminderit juve. Fest, shumë faleminderit që ishe pjesë e emisionit Pazita Sportive. Faleminderit edhe për ftesën.